Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në radio televizionin e Kosovës. Tre persona kanë mbetur të plagosur si pasojë e të shtënave me armë zjarri që ndodhën brëm në qytetin e Pejës. Policia ka njoftuar se dy nga të plagosurit janë transportuar në gjendje të rëndë shëndetësore në qendrën klinike universitare të Kosovës. I dyshuari për këtë rast është arrestuar nga policia e Kosovës, e cila po heton edhe motivin e rastit. Shumë mërgjimtarët që qëndruan për festat e fundvitit në vend lindje ka nisur të kthehen në për vendet e bashkimit evropian. Me vetura autobus, bashkadetarët kanë kaluar në përpikat kufitare Merdar e Dheu i Bardh, nërsa shumë tjerë e kanë shfrytzuar edhe aeroportin Adem Jashari. RTK ishte në pikën kufitare në Merdar dhe në aeroport për t'i parë sfidat e bashkadetarëve gjatë kthimit. Pas festave të fundvitit, shumë nga mërgjimtarët tashmë kanë marrë rrugën e kthimit për në vendet e tyre të punës. Përveç makinave këtu u pan edhe autobus të shumtë të cilët udhëtojnë drejt vendeve evropiane. Edhe pse u duhet të presin në kolona, bashkadetarët pritjen të cilën e bëjnë në këtë pikë kufitare nuk e shohin si shqetësuese. Në gjysorën e kanë shumë për të kafe. Tash është momenti këtë të më hënë vala që kanë bashkadetarët këtu, tash ma mërë mesë gjysorë nuk është shumë, mirë është nuk është kësë. Po këna net një dhe ditë, a mo jo shumë, po mirë kërësore e kemi kalu. Kemi kalu shumë mirë, mirë kemi lanë, ju përshëndes të gjithëve. Po ju përshëndes, kalën e mirë, rime festën të gjithëve. E mërgjimtar të shumë këtë javë u panë edhe në aeroportin Adem Jashari në Prishtinë. Shumë bashkëdhetarë të cilët kishin ardhur për të festuar festat e fundvitit në Kosovë. Tashmë pas vitit të ri, me që kemi hyrë në vitin 2021, të gjithë po kthehen në vendet e tyre. A mendoni më ardha pet, kur më ndonë? Kismet, valla, veç inshallah s'na lën karantin për çdo vjet. Edhe pse në gjuhën shqipe e ka të vështirë të tregoj për periudhën sa qëndroi në Kosovë, ajo thot se ka pasur pushim të mirë gjatë festave të fundvitit. Çfarë ke kaluar në Kosovë? Mirë, shumë mirë. Sa ke ndaj? Vizitën sa ke? Dio. Shumë nga mërgjimtarët të cilët kaluan pushimet në Kosovë, thanë se kishin ardhur më shumë për familjarët e tyre, edhe pse disa mund të përballen me karantinë në shtetet ku jetojnë. E në anën tjetër, si pas Ministrisë së Punëve të Brendshme, pritjet në pikat kufitare të Kosovës janë 20 deri në 50 minuta. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit 4 persona kanë humbur betejën me SARS-CoV-2, ndërsa nga 1294 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në terren, 229 raste kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Aktualisht numri i rasteve pozitive në Kosovë është 8176. Dërsa nga fillimi i pandemisë deri më sot, numri të vdekurve shkon në 1340. IKSHP apelon të gjithë qytetarët që të testohen për COVID-19 sipas indikacioneve epidemiologjike në të gjitha qendrat rajonale të shëndetësisë publike në Kosovë. Viti kaluar po konsiderohet si vështirë për qytetarët e vendit si shkak i përballjes me COVID-19, po qytetarët shpresojnë në ndryshime në këtë vit të ri. Viti i kaluar u konsiderua mjaft sfidues për qytetarët e vendit. Megjithatë, pritshmërit janë shumë të mëdha. Madje shumë qytetar luten për një vit të shëndetshëm dhe pa COVID-19. Ramadan Sadikaj ka ardhur nga Shqipëria për herë të parë në Prishtinë për ta festuar vitin e ri. Për herë të parë në Prishtinë me familje. Për këtë vit të ri nga Kosova presim inshallah njëfët në KB. Një marrëveshje reciproke me Serbinë. Ne intereson edhe ne edhe ju. Dhe një ekonomi më të mirë për shqiptarët, ku do që janë, në gjitha vistës shqiptare. Ndërsa Ramadan Brahimi, i cili jeton në Kosovë, thot se festa këtë vit ishte mirë, por që brenga të mëdha la përballja me COVID-19. Më thonë, kesh diçka, po si viteve tjera ju. Ka qenë vit i vështirë, po shihet ta nglobin, kështë që presim të arëmë në një qëkatë matë mirë, në shtë shala përpështojnë apri saj. Bukër shumë. Në familje, si shda herë, mirë ka qenë edhe si vjetë festa, si fest, pa mendoj, a viti që shkoj, mirë s'ka qenë që në një raket ka qenë një luft, psikologjike, luft mësëm speciale ka qenë kjo.
Falë Zotit, do që ajna me të na, mirë kina pështu, ata që kam vdek, kam vdek. Jeta vazhdanë, po shpresojna këtë vit që do t'je këtë kjo, me shpresa jetojmë. Derisa Bekim Hyski, i cili ka ardhur për pushime në Kosovë, thot se gjithmonë është me mendje në vendlindje, prandaj shpreson që viti 2021 të sjellë ndryshime për vendin. Shumë premtime, shumë nisma, por në fakt asnjëra nuk u jetësua. Kështu e rikapitulojnë qytetarët e Mitrovicës urën e Ibrit në Mitrovicë që lidh jugun me veriun. Djekim kronikën e gazetarit Visar Shatrolli. Këta zogj simbolizojnë lirin. Një grumbull i tyre pëthuaj se çdoherë qëndrojnë e ushqenë mes të urës e Ibrit në Mitrovicë. Por e drejta e lirisë është e përgjysmuar për banorët shqiptar të pjesës veriore. Kjo për faktin se ura që lidh jugun me veriun ka kohë që qëndron kështu. Ndonë se është premtuar e zëtuar se qarkullimi mbi këtë urë do t'jetësuot para disa vitesh, madje premtues për lirinë e qarkullimit në këtë urë ka qenë Brukseli, për këtë banorët shqiptar fajsojnë ndërkombëtarët. Mendimi im është që nuk po dojmë me lëshue, se mas pare Bashkia Evropiane e ka një minus shumë madhë këtu, se nuk po donë se sërve me angazhua për me lëshu urën. Të tjerët shprejen se kjo urë që shmoti do duaj të ishte tërsisht e lirë. Ska kur par rje dhe njerët, pa di përshijet që halon njerët nuk jena tirë me donë në thonë anena. Pse më konë mshilë? Pse më konë mshilë? Tu kështë diku është kërë, aty e këtu mshilë. Së duhë më konë mshilë. Edhe Lani Kakuqi nxënëse që jeton në veri të Mitrovicës, vjen mësimi në shkollat e jugut e që ka shumë të lashe. Unë banë e më hapë shnjakve, unë shkoj në shkolla Musa Hoti, mu vjen gjithmonë në kom me arf. Në lidhje me këtë nënkryetari Mitrovicës së jugut Faruk Mujka, fajtori bën drejtuesit e komunës veriore dhe bëjen. Instancat komunale të veriut nuk po lejojnë që kjo urë të funksionalizohet në plotni. Në këtë mënyrë ne kemi kogja kritikat mëlaja edhe ndaj bashkësisë evropiane, sepse tek e fundit ata kanë qenë garant e zbatimit kësaj marveshje. Ndërkohë në një përgjigje me shkrim zyra BE-s në Kosovë ka thënë RTK-s se punimet për rivitalizimin e urës kryesore dhe rrethinat e saj në Mitrovicë janë teknikisht të përfunduara. Sipas BE-s, të gjitha marveshjet e dialogut përfshir atë në lidhjen me urën kryesore duhet të zbatohen plotësisht sa më shpejt që të jetë mundur. Dhe siç thonë, BE po punon me Beogradin dhe Prishtinën për të arritur këtë qëllim. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 9.